te temelji mi to už tri spogovore, to ще прист. Popovi, përshëndet kryetarin e qeverisë dhe krye komandantin e ushtrisë shqiptare, general kolonelin Enver Hoxha. Me këta ushtar ka luftuar Enver Hoxha kundër pushtuesve fashist. Me ata ka organizuar radhët e para partizane. Madje edhe fëmijët i kanë ndihmuar. Ata mbajnë me krenari armët e veta. Aradja e pare e Enver Hoxhës ka pasur gjithsej të 20 veta, e ta Shqipëria ka ushtri të fuqishme të çelni Kosovën në luftëra. Po fillon parakalimi.